Ftoja në pamje të kazanëve të mbeturinave para ditën e sotme në qendër të qytetit, në afërsi të Pallatit të Kulturës Aleksandër Musiu, vetëm pak metra larg Bashkisë së Durrësit. Pamjet të tilla kanë shoqëruar për muaj me radhë qytetarët, ndërsa duket se janë rikthyer edhe këtë të hënë. Gjatë së këtij here kanë marrë natën në marinë apo sot, nuk e di. Ana ko merr vesh. Siç ndodh rëndom, edhe kësaj here prania e kamerës e ka dhënë efektin vetëm disa minuta më vonë. Në vend kanë mbërritur punonjësit e ndërmarrjes së shërbimit komunal që kanë zbrazur kazanët e tej mbushur të mbeturinave. Në dukje një problem i parëndësishëm, por që është një shërbim i munguar për taksa paguesit dursak.